Kur e kum fkatun, kas. Sati, 9:03 minuta, 10:54. Disa ato vëno, e shqiptar. Punë shqiptarësh, dërak. Depres. 5 minuta, po, 5 minuta. E... Po ku je be shoq? Si je? A je më erë? Si kalon? Më erë? Më erë, më erë. A dole? E, dole pak. A u preke të s'u ngrena në kohë? Na, be çfarë ti, u preka për një se tjetër. Ha? Shumë herët be kjo është? Të thujsh herët, unë disa për taj unë të ndejtot e më më thujsh herët. Për disa hat para vakti ke dalë. Unë disa taj vetë pres të e din të këtë gjo, që disa hat unë jam të prej taj, 5 minuta më tha. Unë më është, më bën madhe, nuk jena në Gjermani në këtë. Gjak shqiptari kja, të s'ki e faj. Në 10 saat mund të më lash shqiptari shqiptarë, s'bohet tjetër. Jem sa, luj, luj, nuk o herë e parë që më për. Po nuk o, nuk o se loj unë, se e në me mu e disa loj në gjithë punë këtë shoh. Ku? Te marrëveshja e Ohrit. E te ke marrëveshja e Ohrit sefte kur e mora vesh këtë qejf. Po, e di kum tha të kam pranau, po, po, po. Si mi ke es punët, tash traku të shkojnë në Ohër të knaqëm të ulajmë pa us. Të që vito se bazen, me ve. A gjas bazen be nuk ishtë. Po kallëm be nxehti madh në Shkup në keni shuju, nuk në Ohër. A të ke kujtau se në Ohër të shkujsh? Po për qa do në thash po, unë ta disha të thash ajo. Lo me t'ju zhira një këta, po, po, po. Mirë ne që shkojmë atje. Po kur një farfe kushtesh be nuk kina. Pse kushte s'kina? Si be s'kina, po mama erë një në burg e se sa atë ne ku shkojmë zyra tona. Në burg e kija qelin kur është 2 me 3 shembull. Po. E. Po. Te une, zyra eme o 2 me 1 e gjims. Bone e sa. Kaq e vogël. Një kaqet e vogël, e natë nuk kisha 2 me 1 e gjims, po 2 kisha me 1 e gjims kisha. Pik Dera këtav, dollapi këtav, një karike, as tavolin, as kompjuter, as telefon zyrtar, as vetur zyrtar, as kur një farfe e kushti. E në vetur s'të kanë dhonë. Be çfarë vetore? Ata i dyshe, atë ditë të tapin radhë. Po ju në thatë se do vu sigurojmë këtë, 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 veç shkoni... Po. Se ma kemi bo punën për të shku. Po. To nga renda që kur një farfe e sendi. Derën se në qeli se më kapën promaj, e qeli dollapin më kapën promaj. A ja sa më doktorin të ndaj... Klim s'ka, është që... Çfarë klim e be klim? Klim, atë më luj, bëne e saptej, në pauz. Me konë në burg, pauzat e kije rend, kitë me orar, këta o në rend pauze me nuk kina. Edhe me bo me dalë, në pauzën do të ha, dhe nise, me gjithë ha. Në burg, tak dalësh në pauzë, ta be bo po, ataj. Po, po, i ki ato, ki, i ki të programau me sabah, i Një ditë do të hash, një ditë më hash, se s'mbron. Problem. A nuk problem, po shumë problema. Problem. Shumë problem. Kuptoj tamam. Po nuk vesh buka, po e në kushte tjera be nuk kina. Ala ankesa ki? Po ankesa unë ala, s'kum nejs me ankesa. Hajde, hajde. Me shku në burg këtaj. Shembull ke hongër buk, po. E ne të kam fajt brenda në qeli, te tak e po. ke televizorin atë mund ta lëshosh. Loje mund të luajsh. Unë loje besën luaj. Kom marrë një telefon, tash më ka përcjell vakti me telefon. Vaj në një herë, atë veç e çelën derën e mshelën, e çelën e mshelën, si sëllë 5 minuta. Të do të mirësh me zonë të luaj po. lojën telefon, dënon. A nuk çash e kena në rrokën, ç'i do bëjmë ne? Tamam. S'ki e faj, po për loja gjë më herët. E. Po ankesë ki tjetër, çfarë punë është? Po nuk o punë, nuk o punë kjo. Pse? Si be pse? Po kit ne që punojmë. Pare tona, tatimi ne që i pagujmë, shkojmë për të të burgosmi. I burgosuri veç rrajnë, han, pajnë, kit në shpajnën tonë. A ne, ne nëse punojmë për ato. Po në për vitin tonë be nuk në dalën. Ku o udha, ku o buka, ku e hongërmja, ku e pajmja. Një dënim e në matej, do të ish në borxh ta pagush dënimin. Po dhe po, po, po nuk o fer. Më erë be gjita be, po më erë be se e bone këtë burgin lule xheneti e ke bo. A kanë a kanë ndonjë sen kjo kjo puna jote me burgin, a ndonjë sen ma të keqa, ma të majra, ndonjë sen të përbashkët, a kanë këto dyja puna jote ma e keqe non stop. Kanë. Kanë, si nuk kanë. Kanë përbashkët. Po, do të ndajsh. Po cilla? Gjika? Direktorët i kanë përbashkët. A ka direktor, a gjithë direktor këta? Po, po, në burg, e, ha. E. Ke konë burg këta të njerës, ke konë? No, ka më frek, mund të him, mund të him. Asona, mo, si më kanë kallzar. Direktorit burgit, gjë nuk i thanë. Burgosuri. Gjitha. Thojnë sadist, mazohist, njeri i keq, i poshtër, idiot, pis, krejt këqijat. Po, no, ato në burg, normal, E. ha. A te ne ndryshe? Si, si i thonë të ju? Te ne ndryshe. Te ne direktorit i thojnë menaxher. Ah, do me thonë të njëjtëve qemnat. A morësh vesh, ana? Po.